Zemër të Arbërisë, mes Tomorit e Osumit që këndon, ngrihet Berati, qyteti i bardhë dhe fati troket në portat e gurtë. Ishte viti 13 e 6. Pasavër gjaku tha, por zemra jo. Karlo Topia shikon horizontin e thot: "Këtë tokë s'e jap, fitoj ose vdes unë vet." Berati, kala e lasht tashmë osmane. Turqi ngritën flamurin e Bajazitit. 10.000 ushtar me hark e kall kundër 6.000 shqiptarve. Trimëri papar. Mi heshta kundër diellit, mi ëndra nën kri. Berati s'fle, Berati përgjigjet, lufta thërret, zemra digjet. Topia urdhëron: "Mbyllni rrethin. Mure balte e kulla druri, priteni ushqimin. Urin t'u japim, le ta mësojnë frikën e erës son." Tre hena kalojnë mbi çatit, shi balt, daue të heshtura, por qyteti nuk dorëzohet, shigjetat fluturojnë. Gjak i ngrohtë rrjedh mbi muret që digjen. Shqiptarët përpara, dorë mbi dorë. Hark nga Kruja, mburoja nga Durrësi, mercenar nga Italia, trima të detit. Por turqit s'bjen, qëndrojnë si shkëmbi. Shpata puth shpatën, bërtitje ngjiten në qiell. Era shan premtimet larg, vetëm pluhuri mbetet besnik. Pastaj erdhi Shahin Pasha, nga Ohri marshoi Ali Beu nga Vlora me rrufe në sy. Turqit zbritën nga veriu si hijet, ndërsa shqiptarët flinin në tenda, i goditën në agim. Rrufe mbi lum, flamujt ranë në balt, borie u kthye në britmë. Topia iku, por të tit mbetën aty. Berati mbeti nën Osman, heshtja t'i peshon ende. Malet kujtojnë emrat të burrave që thonë: "Berati nën Osman", heshtja t'i peshon ende. Malet kujtojnë emrat të burrave që thonë: "Kur më frik." Shtu mbaroi rrethimi me kulla në flak e hënë dëshmitare, osmanët fituan kalana, por s'e shuanin zjarrin shqiptar, se pas Beratit erdhi beteja. Kruja, Himara, mbi zjarre në natë, derisa një ëmër thirri hakmarje. Kastrioti, Shqiponja u ringjall. Mbi muret e Beratit fryn akoma era, pëshpëritën.